se vlera dhe guximi dhe vrulli një populli rinia e ti nuk janë presion. Presion janë konformista, ata duan që pensionit ju vi me ko, duan që tu asjelin ilaçat me ko, edhe këtu përfundon rëfim, miri donë gjarët më ndryshe, i donë më shpet. E kështu që shqiptarët e Maqedonisë mbetën, thuj se patrini, unë jetoj në një mjedis të pasër shqiptar, ku unë nuk takoj materin edhe kam frikë se do të aprietojmë edhe ditën kur në këto vise tona do ketë kush do të vdes, po s'do ketë kush të lind fmi, edhe do ketë kush të vdes, po s'do ketë kush t'i varros ata. Sa do që t'jo t'inglon e vrasht, edhe e thënë nga një ngoja një shkrimtari, ndoshta pak edhe e tepruar, po ju, unë i shoh çdo ditë autobusat që nisen me të rinjt, me ma të bukurit, ma të rinjt, në të mençurit për në prendim. Ju shihni universitetet e Evropës, çdo universitet i Evropës ka spaku 5 studentë ndër më të mirët që janë nga Kosova, nga Maqedonia. Çdo qendër medicinale në Europë ka spaku, çdo qendër ka nga 3 mjekë shqiptarë. Çdo të sot. Zotë Gjimimiti, e përmendet edhe më herët, por në pika të shkurtra, dhe kemi parë një shfaqje, të themi këtu ditë nacionalizmi kësa herën mes Malit Zi dhe Serbisë. Të kujtojmë për publikun se kisha ortodokse e Malit të Zi është në kishën autoqefale të Serbisë dhe ajo synon pavarësimin nga kisha ortodokse serbe. E pavarësisht protestave malazezët nuk arritën të parandalonin ceremonin e marjes së detyrës së mitropolitit të kishës ortodokse serbe në Mal të Zi. Si pa zhvillimet ju atje me këtë rast? Duhet sa një të vërtet që gjithashtu ne rëndome heshtim edhe nuk e kemi parasysh edhe me në prandaj ne edhe dështojmë në politikat tona për balë Serbis. Serbia është tet të cilën e drejton kisha ortodokse serbe dhe bushtetësit e saj vetëm i zbatojnë projektet kishtale ortodokse. Dhe andaj edhe unë e kam thënë shpeshherë që Ballkani nëse është i rezikuar nga ISIS-i ortodoks serb, që është shumë i rezikshëm edhe që u pa tani në Mal të Zi. Me një moment, ata donin gjithsesi inaugurimi të bëhet në këtë qytet, në kryeqytetin e